Mirë, jemi rikthyer në studio tani, do të flasim për një ngjarje e cila në fakt e ka tronditur opinionin publik dje me dhimbje. Të gjithë kanë mësuar lajmin e ndarjes nga jeta të aktorit të madh mjeshtrit Roland Trebicka. Për këtë arsye ne sot kemi ftuar në studio zotin Josif Papagjoni, një kritik arti për të diskutuar mbi kontributin dhe vlerën e veprës së tij. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirë se u gjeta. Ju mirë thatë, është një dhimbje e madhe, do të thosha unë, në sensin pasi artistët dhe njerëzit e shquar të kulturës që ndërtojnë vëmendjen, kujtesën kombëtare, nuk i përkasin vetëm një rrethi të vogël familjar, themi, ose një komuniteti, ose një bashkësi artistësh, po ata shndrojnë në një farë limfe, në një farë gjaku, shndrojnë në kapilar të vetë kësaj kujtese, dhe prandaj ne, dhe gjithë kombet, jo vetëm ne, në dhembin, kur artistët ikin nga skena, sepse ata janë futur, le ta themi, në thonjza tinzisht në shtëpitë tona, nëpërmjet televizionit, shkrimtarët në përmjet librave, piktorët në përmjet pikturave dhe këshu me radhë. Pra ata bëhen pjesa jonë, pjesa e shpirtit ende të pa artikuluar, se të pa folur të tjerët, pra janë vetvetja. Dhe në këtë sens, i pakti që kanë artistët me publikun e gjërë, me njeriun brëndan familje, brëndan vetvete, të ngujuar në identitetin të i është jashtëzakonisht i madhë. Në këtë pikpamje, unë e qmoj me drejt që humbja e aktorit famshëm, edhe nuk ngorojt a qëve të famshëm, të komedis të humorit shqiptar, Roland Trebickës, është një humbje me të vërtet do të thoshe gjithë publikut e një spektatorit gjërë. Mjaft që të kujtojmë një nga rolet më të mëdha, gjithë televizionet shqiptare, gjithë televizionet shqiptare, zakonisht kanë lançuar komedin të animën të e të njohë, Palladin 176. Mirë, se do të flasim për këtë, të ndjoj kemë fillimisht një insert, e cila fletë për ato që ka ndodhur gjatë ditës së djeshme. Në fakt, duhet thënë, në të gjitha rrjetet sociale dhe në të gjitha komunikimet, gjatë ditës së djeshme ka qenë kryefjalë si rallëher, por kryefjalë e cila është diskutuar me tonë jashtëzakonisht shumë pozitive e gjithë dhjeta dhe vepra e ti. Ne do të ndjoj kemë insertin dhe do të theme pas në studio. Kam një fatë, thash që nuk kam një personazh historik. Rolin, thash, në fillim më pëlqen, kurse tashim pas një muaj punë, pëlqen akoma më tepër. Këto janë fjalët e fundit publike të aktorit Roland Trebicka, i cili u nda nga jeta këtë të mërkur. Teksa i referoi personazhit të Said Beut në dramën shqiptare ëndra Ismail Qemalit, Trebicka u ngjit kështu në skenë për herë të fundit me këtë rol. Në moshën 65 vjeçare, aktori vuante prej kohësh nga një sëmundje e rëndë, e cila nuk e kishte mposhtur as pak pasionin e tij të madh për skenën, duke u rikthyer asaj vetëm disa muaj më parë. Karriera e Trebickës nisi me rolin e Kostës në filmin Debatik në vitin 1961. Në vitin 1971 ai u emërua si aktor në Teatrin Kombëtar. Kulmin e suksesit në publik, personazh me të cilin ai do të identifikohet gjithmonë, Roland Trebicka arriti me atë të Jovan Bregut në komedin Pallati 176. Jovan Bregu është madje ndër figurat më popullore të skenës shqiptare, batutat e të cilit prej kohësh janë bërë pjesë e folklorit dhe zhargonit të sotëm. Jasne çokoladat edhe këtë. Por rolet e Trebickës në teatr janë të shumta, nga i Gjenarinos tek Magjia e Madhe, Zganareli tek Don Juani, Konti Almaviva tek Berberi i Sevilles, apo ai i Filipit tek 8 persona plus. Në vitin 2002 për rolin e rojes tek Mbreti Povdes, Trebicka ishte kandidat për çmimin aktori më i mirë mbështetës në festivalin ndërkombëtar të teatrit eksperimental në Kairo. Trebicka mbante titujt si artisti merituar, mjeshtër i madh dhe së fundmi, Bashkia e Korçës i akordoi titullin deri i qytetit. Ceremonia mortore dhe omazhet në nder të Trebickës do të mbahen të njëjtën në Teatrin Kombëtar nga ora 11 deri në orën 13. Ndërkohë që menjëherë pas lajmit tragjik, kanë qenë të shumta mesazhet ngushëlluese nga politikanë e artistë. Është vërtet e dhimbshme kur largohen njerëz të tillë, duke sikur e fitojnë luftën me sëmundjen, me rikthimin e ti në sken, zotit Trebicka, por për fatë keq kishte qënë vetëm një betejë e fituar dhe jo gjithë lufta. Ajo, ashtu është, a i vuan dhe kishte kohë që vuan dhe opinioni njerëzit, mitë e ti e kam përcjellë vojtin e ti, por qka është rëndësishme dhe ta theksojme që dhe ju e kishit ati dhe përgjithsisht u tha, që këj njeri deri në fund, ashtu si kundar artistëm dhe një anë, janë të dashuruar me profesionin e tyre dhe sfidojnë ma dje deri dhe vdekin. Apo shumë pa kohë mbeti pas dramës ëndra Ismail Qemalit, ku luante edhe njëherë
dhe tregoj dhe njerë formatin e ti si një aktor, tani më edhe në rafshe satirike, i vetëm humoristike se i beut, a i mundi ta mund vdekin, si me thënë, dhe duke mundur vdekin një farë sensi, po ta marim si metafor, Roland Trabicka mbetet pjesë e kujtesës sonë kulturore, artistike, teatrore më ngusht, të teatrit, të aktrimit, dhe është një, si pa dyshim, një nga figurat par excellence të artit shqiptar. Trabicka sigurisht erdi dhe u poqë si aktor i komedis dhe i humorit paksa me vones. Kam parasysh kam bërë një monografi për Piromanin, dhe Piromani i ka dhe një rol tek komedia e famshme Shakespeare-it nata e 12, ku luan Sër Andreu. Ne kanë luajtur dy aktor të shkëlqyer shqiptar, Gim Qiriaqi që ka iku nga jeta dhe tani që iku dhe Roland Trabicka. Dhe çuditërisht në këtë rol, si thoshte Pirua, Rolandi gjithnjë ishte promovuar në role heroish, ose role dramatike, kupton, po të kemi parasysh edhe dramën klasike shqiptare të Sulejman Pitarkës, familje e Peshkatarit, luan Petritin, është një rol heroj. Dhe kështu pak a shumë qëndroi në teatr, ndërsa pastaj e pa veten dhe ndërtoi tipologjinë e aktorit të humorit, të satirës, të komikes. Më së pari, roli i tij i parë ku spikati është Leon George, tek komedia e mrekullueshme e Viktor Eftimiut, Njeriu që pa vdekjen me sy, dhe pastaj vijoi tek nata e 12 dhe më pas sigurisht vjen role të tij të qendëstaris, le ta quajmë, të komedisë dhe të aktrimit të komik shqiptar, sikundër Gennarino për shembull tek Magjia e Madhe Eduardo De Filippo, që ishte me vërtet një figurë mrekullueshme, e ndërtuar me shumë finesë, me shumë elegancë, duke ndërthurur rafshet të tilla të groteskut, të ironisë, të satirës, ishte një figurë tej edhe elegante dhe tej edhe bukur. Po pastaj sigurisht do të kujtojmë shumë figura të veçanta që edhe u përmendën në insertin tuaj dhe që me vërtet ndërtojnë një ndihmës të vyer të aktrimit shqiptar. Edhe unë nuk po i ri përmend ato figura, përse janë figurat nga më kryesoret në teatrin ton, edhe në komedi posaçërisht, po do desha më shumë dhe ti më shoja disa tipareve të aktrimit të Roland Trabickës. Roland Trabicka ishte i vetvetishëm, në humor, në komedi, një nga gjërat kryesore duhet të jetë i besueshëm, i vetë kontrollueshëm, i vetvetishëm, i natyrshëm, dhe këto ishin cilësi që ai i kishte në aktrimin e tij. Së dyti mua më duket se Roland Trabicka dinte të manipulonte bukur gjestin komik. Po ta shikosh, gjesti i tij është i hirshëm, mimika gjithashtu, sapo ju transmetuat komedinë e njohur të Juliana Jorganxhiut, Pallati 176, që ka qenë nga komedit më të konsumuara në publik, ku recipienti, perceptusi, princi, spektatori, gjithkohës është gëzuar, gjithkohës është kënaqur dhe në batutat e asaj komedie, po posaçërisht nga interpretimi i Trabickës, kanë qenë në për tavolinat tona të festave, të gëzimeve në shtëpi, kudo. Edhe mbeten ende. Edhe mbeten ende, sigurisht. Edhe po ta vreni loja që bën me mimikën, edhe me ato që ne shpesh i quajmë kontrapunkte, pra kundërshti të përjetimeve, të emocioneve, të fjalës, kështu edhe pasaj kthehet nga e kundërta. Ishte një magjistar, le ta quajmë, i këtyre kontrapunkteve, i këtyre të kundërtave, të papriturave, befasimeve komike. Dhe kjo shkaktonte shumë gaz, tjetër karakteristikë shumë e veçantë që e zotronte, ishte kontakti me publikun. Në teatr, ndryshe nga teatri varietes ose kabareja, aktori nuk komunikon drejt për drejt me publikun dhe nuk i lejohet të komunikojë, sepse rreth rrotullohet ose qertullohet brenda rolit të tij dhe ai duhet të tregojë vetveten si personazh. Ndërsa në dramë, në komedi, aktori publikun gjithnjë pa publikun, pa impaktin me të, nuk mundet dot ta përcjellë, por kjo ndjeshmëri, si me thënë, e brëndshme, e tërthort, me publikun, tek Trabicka është tejet e njohurë. Dhe ai shpesh e reformaton të rolin e vetë në bazë të kontaktit me publikun, në bazë të reagimit publikut. Dhe madje janë të njohura shumë nga batutat, replikat që Roland Trabicka fuste në rolet të ndryshme, sidomos në komedi shqiptare, po dhe të tjera duke parë dhe duke testuar, si thua, publikun dhe duke e bërë më të pranueshëm për publikun. Dhe kjo është një nga batuta pak a shumë jashtë skenarit. Në dram, jo, ato pranohen nga autori kur jemi në dramaturgjinë shqipe, ndërsa kur jemi në dramaturgji tuaj, në komedinë, sigurisht nuk shtohen batuta, po shtohen grimasa, elemente, gjëra të ndryshme të cilat e bëjnë më pranë.
Por Trebicka në një fushpamje më të gjerë ishte një aktor që lëvizte nga planet thjesht groteske, të larta, burleske, domethënë, lëvizte në ironi, ose deri dhe në momente lirike. Dhe unë do të kujtoja këtë për shembull një komedi shumë të bukur të kohëve të fundit, një tuf trëndafilash, ja i luan një personazh skimatar, se s'është koha të tregojmë subjektin, por këtu lëviz dhe në shtrat lirik, dhe harmonizon bukur pjesën poetike, lirike, me pjesën humoristike. Ashtu si kundër, për shembull, mund të vim në personazhe të tjerë ku ai kalon direkt në grotesk, si që është versioni i çmendur i Ilir Bezhanit, që është një version i Pallatit 176, ku ne këtu e shikojmë në një grotesk tejet të spikatur. Jovan Bregu i dikurshëm, një magazinier rryshfetxhi edhe i pafytyr, i pacip, murravec etj. etj. Tani e shikojmë një magazinier pas viteve 90 që ka bërë 5 lek, por që bie viktimë e trafikimit dhe e gjithë këtyre që ndodhin vitet 90. Po këtu e shikojmë në një profil grotesk, ku luhet shumë bukur me karikaturizimin e personazhit dhe shumë aspekte të tjera. Ndërsa ka figura të tjera ku ai lëviz me shumë ironi dhe i qas dhe i harmonizon gjithë këto elemente të ndryshëm të humorit. Për shembull, është nominuar në festivalin e famshëm të Kairos. Festival eksperimental, unë kam qenë vetë në Kairo, më falni, edhe është me të vërtet një festival dinjitos që ka qenë, dhe është nominuar në rolin e rojes të komedia shumë e njohur e Ionescos, Mbreti po vdes. Nuk ka shumë fjalë Trebicka atje, por ky rol, sqima e ti, mënyra se si hynë në figurë, mënyra se si e prezenton figurën, gjithë ta shembelan, gjithë ta bodyguard, ose gjithë ta njërës që shoqërojnë shpurat e mdha, që shoqërojnë liderët, kupton, shpesh ta atrofizuar, edhe vetë kjo roje, së është tjetër ose kjo bodyguard, është pjesë e një atrofizimi të dyfisht, gjithë kjo ironi, kjo sarkazm, vjen shumë bukur nga plastika, shumë e këndshme e Trebickës. Plastikisht, po të vim pra në një element tjetër të aktrimit të tij, plastika shumë është dërvjell. Dhe po të kujtojmë bie fjala edhe këtu u dha komedin e Bomarshes, Berberi i Seviljes, ku me të vërtet aktori këtu operon shumë me plastikën. Është plastikisht i hishëm. E jep atë kontin Almaviva, njeriu e veleritur të kohës, por sa kaq edhe njeriu i cili lakmon mallin që si takon, nuk po tregojmë subjektin. Ashtu, edhe në përgjithësi pra këto harmonizime të bukura dhe kjo elegancë, dhe dua ta theksoj, ta vë në spikam, eleganca, hiri komik, sepse një aktor komik në skenë nuk mund bëhet me pahir. Ai e ka të brendshëm bukurinë, hirin, sqimën, paraqitjen komike, atë çka i buron për brenda dhe këto ai i kishte dhe ishte një pikërisht pra një aktor elegant i komedisë dhe do desha ta theksoja me forcë këtë tipar të Trebickës. Sa ka që neve sigurisht tek Trebicka mund të vinim në dukje shumë cilësi të tjera të aktrimit të tij, nuk do të desha të futesha në rrafshin njerëzor human, pasi ai me të vërtetë ishte një njeri i dashur, i afruar me shokët e vet, ndërtonte një atmosferë krijuese gjatë provave. Të gjithë shka e njojmë dhe unë kam qenë një nga ta njohës. Pjesën e rrafshit njerëzore të regon edhe reagimin në i farë mënyre i djeshëm, unë pak të në kam parë rrjetet sociale, absolutisht të gjithë përdoruesit kanë dërguar ngushëllimet, një humbje madhe në përgjithësi aktorët janë ata që bashkojnë, por emri Roland Trebickës bashkon më shumë se kur dhe të mbest kanë përshtypjen shumë gjatë në mende dhe kujtese të njerëzve. Keni shumë të drejtë, unë shumë mendoj, sepse thash dhe njerë kur artisti futet në familje, futet në shpi, futet në kullën ton të fildisht që quhet shpirti ju, a i qëndron aty dhe ne nuk e përjashtojmë, se shpesh njerëzit na futen me dhunë, në trurin dhe në shpirtin tonë. Këta njerëz që futen me dashuri, nuk futen me dhunë, futen me simpatinë që ne i japim atyre, sepse Zoti u ka dhënë një talent të madh që ne të shikojmë në figurat e tij vetvete, të shikojmë pozicionin tonë në një situatë, në një rrethan që mund të jetë komike. Dhe gjithë këto figura, gjithë këto role shumë të bukura, njëri më i mirë se tjetri që Roland Trebicka ndërtoi, janë figura që i mbeten jo vetëm kujtesës, por na japin edhe do ta japin, do vazhdojnë të na japin vazhdimisht kënaqësi. Unë kujtoj prapë, po kujtoj tashi bie fjala njeriu me trëndafil, të Dario Fos, kupton? Prapë një figurë mjaft e bukur, ose tek komedia tjetër Të Gjithë me Huqi, kudo ai ditët ndërton dhe figurë, edhe duke qëndruar në tavolinë. Ba marim komedian Të Gjithë me Huqi, një pjesë të madhe të kohës qëndron në tavolinë,
ose kështu, po mënyra se si ai ndërton fjalën, mënyra se si komunikon me partnerët, se si ndërton marrëdhënie, të gjitha këto janë burimore, humoristike. Ai e kishte në thelb shpirtin komik, qenien e tij komike, dhe kjo është diçka e bukur dhe që ti vë një pik ndoshta referencës sime, ajo që u tha në krye herë dhe që do të vazhdoj të thuhet këta në aktor, shumë të dashur, njerëz të shpirtit ton, njerëz të batutave tona, njerëz që na kujtojnë shumë çka nga nostalgjitë tona dhe prandaj mbeten pavdekshëm dhe shumë të respektuar, shumë të dashur. Të dyja planet, edhe artistik dhe ai social njerëzor i Alfred Trebickës janë gjëra që flasin për një aktor, po më falni, për janë gjëra që flasin, domethënë për modelin e një artisti popullor, a një artisti që është i shkrirë me popullin. Trebicka deri në fund rrinte, pinte kafe aty te kafe e pirë, po gjithë një shoqëruar nga dashuria e të tjerëve, pa çka se të tjerët e dinin që ky njeri ishte smur, dhe ky njeri sfidoi vdekjen, pasioni i tij e çoi në skenë deri afër fundit. Gjitha këto janë gjë tjetër se një buqet respekti, dashurie, mirënjohje për këtë artist të madh, të shquar shqiptar që na ka dhënë kënaqësi pafund në kohë jo dhe aq të mira, të mira, në kohë shumë disi të trupullta që kishim nevojë për një çik gëzim, kishim nevojë për të çlironim shpirtrat tan nga streset e shumta që shoqëria ka e kështu pafundësisht. Mirë, ju falenderojmë shumë zoti Papagjoni që ishi sot në studio me ne dhe mbi të gjitha, për gjithë rezume që bëhet mbi të veprës por edhe të jetës së Roland Trebickës, një vlerë e cila tashmë do t'i mungoj fizikisht shoqërisë shqiptare, por do t'i gjithmonë i pranishëm. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju, dhe ju falenderoj. Sigurisht ju jeni menaxher edhe njerëz të vizionit, dhe ju falenderoj ndoshta edhe të një pjesë të madhe të bashkisë së aktorëve të shumtë për këtë promemorie, për këtë nderim që i bëhet figurës së ndritur të Trebickës. Është vërtet shumë pak, një 15 minutësh në mëngjes është tepër i madhe Roland Trebicka. Gjithsesi. Faleminderit. Mirë, shikues të dashur, ju kujtojmë që sot në orën 11 deri në orën 13 do të zhvillohen dhe homazhet të cilat do të mbahen në ambientet e teatrit kombëtar. Ne ju urojmë një ditë të mbar, bashkë jemi nesër. Mirupafshim.